një surprizë për Marianën. Të parën, jemi përpjekur dhe ishim ne ata që e iniciuam. Nërsa ka dhe një tjetër, cila ishte e paparashikuar, por që mos i zbuloj se regjia dhe fillon më thot, mos. Ndjekim materialin, është interesant nga më të bukurit. Marianë e dashur e di që të ka marrë malli edhe prandaj menduam të gjithë të bëjmë një surprizë me surratin tim. Me surratin tim që e di jam i sigur që të ka mungu, po dhe ti më ke mungu. Të uroj zemra ime të kesh një verë të këndshme, një verë pa maska, po pa maska fare, dhe më të nasë lartë, asë poshtë. Të dua shumë dhe të presë këte që të vazhdojmë aventurën tonë që të ta mësosh kur të rritesh, të puth fort, të dua shumë. Dhe më thënë, jo vetëm unë, familjarisht. Zemra ime sa i mirë. Nuk se Randit i them, shiko Rita niti se kam pak punë me Randin unë. Se dua këtë më shumë. Se dua Randin, ose të dashnor Dikos, edhe nusja i them, Riti se kam qik punë me Norin. Dhe ishte shumë e bukur, ishte shumë i gatshëm. Në fakt, ndodhet në Amerikë, një artist si Randi, do donim shumë ta kishim këtu, pra nesh, një artist i shkëlqyer, që në moment që dëgjoi që do t'i bënim një surprizë Marianës, la çdo gjë dhe bëri këtë ekzibicion bukur, dashurie për Marianën. Fare, du shumë. Dhe i di kush është e bukra tjetër? Po? Erandi ishte surpriza jonë për ty. Ndërkohë, tani do ndjekësh surprizën e Erandit për ty. Sa e vështirë kjo. Edhe kjo vjen nga Amerika. Qa? Ndiqe Marianën. Falni për ndërprerjen Dona Mariana. Është kënaqësi e veçantë që në këtë ditë të shënuar të përcjell urimet më të mira me rastin e 100 vjetorit që së bashku patëm fatin të prekim atë florë të Globe Theater në Londër. Se ti gjatë më të bukur të falenderoj shumë edhe me Adonisin. Adonis Filipi, regjizor, mjeshtër, profesor, përshëndetje nga Ardhmja Zhvajs dhe falenderime pa fund. Mbrapa me u largua kjo nga puna. E premte. E premte, letra poshtë derës. Fantastike për post humorit që bëjmë. Mështë humor, por që e kalojmë të shumë sportivitet. E kalojmë me humor, normal. Ishte një vërtet një surpriz shumë e bukur, por unë dua Randin. Unë Randin e dua shumë. Edhe Adonisi, sigurisht, mos mbetet qefë, se ndoshta i shikojnë edhe na...